Po dishni podcastin, miqë si ishte Lida, episodi 82. Në takimin tonë vjetor të certifikimit, kemi një rubrik që quhet 15 minuta nga suksesi im. Në aty kemi disa nga klientët tanë më të suksesshëm të vitit kaluar, të cilët në një intervistë me mua, ndajnë së bashku arritjet e tyre dhe çfarë kanë mësuar në programin. Mendoj që personi radhës mund të sjellë disa mësime të cilat mund të jenë me vlerë dhe për ju dhe ndaj mbaj. Dëgjim të këndshëm. Miqësisht, Elida. Për ata që s'njohin, unë jam Arditi dhe vim nga fusha IT-së. Kur unë njohem Elidën, në fillim na jep të këto ushtrimet, në fillim së shi besoja shumë të Andreja, të shumë të jetë. Që janë tabullal di që kësho e uton. Elida, Arditi, ke bërë ushtrime? Po, i kam bërë. I bëjë unë, po sësh i besoja i shumë, me të ndrejten. Dhe fillova pasaj duke e disiplinuar vetën me këtë gjithë, duke bërë in the right way. Edhe fillova duke menduar ndryshe, fillova duke kuptuar që make sense, dhe më thënë gjithë kjo, dhe më thënë ka vërtet kuptim. Pastaj, unë e kisha si ëndër që të hapja punën time dhe të kisha kompaninë time si shumica jonë, të themi. Dhe vendosa që të hapë kompaninë time, sigurisht në fushën IT-së, po vjetë në të nga një pozicion në një kompani në nivel drejtues. Dhe kisha pak vështirësi, ose isha, si në thënë, në dilemë që si do eci, si s'do eci, sepse s'është që t'esh në Shqipërinë tonë të dashur, ose në sakt kjo ishte t'esh në mendjen time, po realiteti është komplet ndryshe. Dhe vendosa të hap kompaninë time. Ndërkohë që kishe punuar prej gati 2 vitesh që investonte te kursi i dytë, te kjo gjë e dytë që bënte, që ishte si hobi të themi, që e bënte mbas ditë, që e bënte nga shtëpia, që e bënte me dikë tjetër. Po, këtë si punë të ditë unë kisha krijuar në vazhdimësi të viteve të mia të punës, por nuk isha fokusuar 100% aty. Dhe fillova të mendoj, përderisa unë po siguroj kaq të ardhur, sa po siguroj tani që po e bëj si punë të dytë, po në qoftë si dedikohem 100% kësaj, sa mund të arrij. Dhe kjo më dha atë shkëndijen e parë që shiko, ti e gati. Po, ti e gati dhe boll jetove ëndrrën dikujt tjetër, po fillo jeto ëndrrën tënde. Sepse vërtet e kam pas ëndër këtë gjë. Dhe sigurisht mund të flasësh për negociatën e fundit që bëre tani së fundi në Gjermani në Vjenë. Në Vjenë, po që ishte për për tregun gjermanisë. Po. Ideja është që lindi bum një partnership për sa i përket. Nuk lind bum, je bër gati. Je bër gati, ke qenë në rrjetin e duhur, ke investuar në partneritetet e duhura, ke vajtur atje me një ide të qartë dhe pastaj vjen oferta. Sa nga ju këtu është që po e ndjeni këtë gjë? Thank you. Thank you. Ideja është që lindi një partneritet i mundshëm e një klienti gjerman që donte një produkt ose një shërbim një lloj si ky që bëj unë. Dhe duke qenë që ky si shërbim që unë kam, nëse do e bëj një kompani ta zhvilloj do minimumi një vit, ato donin të dilin sa më parë në treg dhe than që ta blejnë këtë si produkt tek ju dhe ju japim një sasi të konsiderohesh më parash. Sigurisht ato ishin në biznesmen si unë, dhe më thënë dhe ishin gjatë përgatitur për këtë gjë, po më shkova dhe unë, dhe më thënë, i përgatit. Dhe propozimi të tyre ishte kjo, që t'ju ablejmë këtë si produkt në x sasi. Dhe produkti është... Lasin x wahaha sasi, që mund të... Vetëm kur e mendon, thua që po je për e mërë likët. Po, por ideja është që kur më shpjeguan, ishte problemi që ato do konkuronin të njëjtin treg me mua dhe nuk ishte kuptim, dhe më thënë. Një produkti imi që konkuroi dikush tjetër një lloj me mua të njëjtin treg. Në qoftë se do ishte një treg aziatik apo kështu, kjo deal mund të bënte. Përndryshe isha i përgatitur për jo.
edhe ja tash, më thënë, shumë prerë, që kjo nuk më pëlqen, pa ama dhe me 1% e caktuar për çdo shitje që bëni, vendosin, më thënë, si mund tjetë më mirë për të dyja. Ato u abitën nga kjo dhe nuk e kishin menduar, më thënë, në këtë formë. Po, erdhë si lajmë pastaj që në atë tryez u mendua që jo, e lejmë jo për në momentin, po në një fazë po, në një fazë po. Negotiation, a, nuk po, e për miliona. Pastaj erdhi si lajmë që po, kjo gjë mund bëhet, të është në tratativa. Kështu është në të kjo. Pyetja që kam është, si, kur ti kalove nga kosti e parte ke dyta, po. Se ishte po aq i rëndësishëm negocimi në ata që lije, dhe që po dilet e kursi e dytë, që morëm aqë shumë kohë që ishte e rëndësishme. Pse mund t'i këshilloj e dikuj që edhe po do kalosh nga kursi e parë, do t'a lësht e gjithë do t'asht e kjo dyta, është në detyrën tënde që pjesën mrapa t'a lësht të pasë dhe t'i kthesh në partnerë. Mund të flasësh pak për të dhe pse ishte e rëndësishme? Atëherë, unë vi nga një kompani që ka respektuar shumë, ka dhënë shumë mundësi dhe sigurisht që nuk mund t'ikja nga sot nesër që ja tani unë ja dola dhe po iki. Po është rëndësishme që t'investosh tek ato dhe t'i lesh një përshtypje që pse jo nesër që kompani po, huaj, ne nesër mund të jemi partner bashkë dhe mund të bashkëpunojmë. Dhe siç e tha dhe lidhëm më përpara, njerëzit kur hikin nga një kompani në një kompani tjetër nuk është që ikin sepse kanë rrobën e keqe apo kështu, po ikin prej njerëzve. Njerëzit aty mua kanë bërë të ndihem shumë mirë dhe ky ka qenë një problem pse kisha të vështirë të ikja. Po e kisha shumë qartë atë çfarë unë doja vërtet. Unë vërtet doja që të kisha kompaninë time dhe të nisja rrugëtimin tim si entrepreneur për momentin. Kjo është para shumë. Dhe këtë ti ke harritur me ta. Sepse unë bëjmë mund që ishen në takimi me CEO-t, edhe një nga temat e takimit ishte që unë nuk do konkuroj ju. Dhe kjo është pjesa që do doja prapë të flisje puna që ti ke bërë me stafin ku punoj atje, dhe sa do të vlej, tani që do ndërtosh stafin tonë. Sigurisht duke punuar në një nivel drejtues, ti merë një eksperiencë të jashtëzakonshme ku kalon si entrepreneur. Menaxhosh njerëz është sa e bukur, po edhe vështirë. Duhet të jesh i drejtë. Ola, kjo ishte pyetja aty, ëh. Duhet të jesh edhe fleksibël ku është e mundur, sepse nuk bën që një drejtues të ketë varës që varen turin, për shembull. Apo persona që vinë pa qef në punë, duhet ta shohin ambientin e punës si një ambient, okay, korrekt, punë që është punë, por ama edhe të ndihen mirë, të ndihen familjar me atë, të jenë të ndërgjegjshëm që këtu përveç punës dhe argëtohen në të njëjtën formë, por ama edhe ecim përpara të gjithë dhe rrisim njëri tjetrin, gjithmonë mësojmë nga eksperiencat e njëri tjetrit. Dhe tek grupi më përpara, më them që kjo ka qenë një impuls shumë i madh që kam lënë një grup shumë zhvilluar dhe drejtuesja që është aktuale tani po bën një punë shumë të mirë, po sigurisht besoj se këtu pa dashur të futem ose të mburem është pak dhe dora ime dhe si amanet e këndëm që mbaj ekuilibrat e grupit, ndaj mendjen kur është për punë dhe pjesa tjetër, okej, okay, jep pak më fleksibël, por ama punën duhet ta konsiderojmë të shenjtë gjithë. Gjatë javës, cilat ishin dy takime që të bëje specifikisht tek e tek me personat e stafit tënë dhe sa vlerë pati ke? Po, sigurisht, tek ushtrimet me Elidën, një gjë që më pleti shumë ishte edhe takimet që bëja me stafin, ku një nga ushtrimet ishte që duhet të takosh personin më të mirë të grupit dhe personin më jo të mirë, se së më përket të them më dobër. Pa, e thash më dobër. E them më dobër. Po, edhe të marri mendim, dhe të më si mund të përmisoj punën, qëfar ty do të shtynte më shumë që të
bëj më tepër ose si mund ta ndryshojmë një që që të bëjmë progres gjithë. Dhe njëjta gjë edhe me dobtit. Edhe kjo Tash, më jo më më të mirë. Po, nervat të jenë dobtit. Po, bravo. Më mos më pak mirë. Kjo është Sepse Okej, dhe jo, realisht edhe ti kupton që mëson më shumë nga personat që kanë performancë më dobët dhe fillon dhe vendos disa mekanizma tek ato që ti bësh që t'i japin më shumë. Ti ke brenda skuadrës, a? Po. Ndërkohë po ridet mirin, atë që është në performancë shumë të mirë, edhe personin tjetër. Dhe i ke brenda skuadrës dhe nuk e bën ti, that's the whole point. Nuk e marrësh ti kohë më shumë ndër tosh. Jo, dhe realisht këtë e këshilloj për gjithë që kush punon në vend drejtues duhet ta bëj sepse mëson shumë nga stafi. Nganjëherë duken sikur gjërat gjithë po ecën mirë, ecën vaj dhe sikur ti gjithë i din se si shkojnë gjërat, por në fakt jo, ti mund mësosh shumë më shumë nga të tjerët. Po duhet të jesh gjithmonë i përulur. Edhe fundit që kam, arditi kur ka ardhur që jemi takuar bashk ka qenë ndjekjen e çdo lloj programi botëror. Ishte për zhvillimin. Çdo lloj, çfarë bëhej çdo. Në Singapur ka vajtur. Në wherever ka vajtur, wherever ka vajtur, wherever ka vajtur. Ishte tek projekti IDEA, mos gaboj që po e ndiqte, ishte te startupi. Do të thënë, gjëja që un mësoj prej ti dhe e lavdëroj është të qenë sfungjer që do të mësosh. Dhe në fund të ditës ti zgjedh ato që të bëjnë mirë ty. Por të qenë sfungjer është që e lë hapur derën gjithmonë të përmirësohemi, apo jo? Dhe kjo është një nga gjërat që unë do doja të vazhdoj, cila është hapi tjetër gjatë këtij viti për zhvillimin tënd personal. Atëherë. Përveç me emrin, të thonë, nuk ka. Nuk diskutohet, po flas për gjithë. Hapi ja. Sepse do doja drejtimin tënd edhe për të tjerët. Kjo është arsyeja pse të them. Duke qenë që tani ka marr iniciativën si përmarrës, sigurisht që kam si qëllim dhe si ide që ta sqaroj këtë dhe të paktën minimumi i kam vendosur si objektiv vetes që të dyfishoj klientelën tek sipërmarrja aktuale dhe të zhvilloj një brand online ku po punoj aktualisht për këtë gjë. Kjo është në dy nga qëllimet themelore. Çfarë quhet ky vit për të? Viti i përmirësimit. Mm-hmm. Këtë e quajmë, domethënë viti i përmirësimit, ose viti i mbjelljes. Okay, akoma se kemi mbaruar se sot do të mbarojmë deri në ditë. Që ti thon mbjelljen ti e ke bër, mund të jetë giving birth. Giving birth to your big thing, it's really. Edhe do një nën muaj u thash atyre grupit që erdhi, ma do nën muaj ta bësh një, kush e ka provuar këtë gjë? Do nën muaj të bësh një gjë. Nuk del më përpara, po dhe më mbrapa nuk del, ju garantoj. Kështu që në këtë 9 mujor, 12 mujor, shumë mendoj që objektivi duhet jetë shumë i qartë deri ditën e sotshme deri në fund, okay? Po, patjetër. A ka pyetje për arditjen? Do një specifikime të më produktin, thjesht për ta ditur. Ne flasim çik gjë për ditshme, por që do ishte mirë. Shiko, së ndoshta se thash fillimisht siç duhet. Atëherë un kam një kompani digjitale në fushën e IT-s, ku punojmë me klient B2B momentalisht dhe kryesisht me klient italian, po për te i kësaj në qofë se do të pysësh drejt për drejt për produktin online, se qëfar do të bësh apo të qëfar ka? Qëfar ke? Okej, ne kemi një CRM që është për disa bizneset caktuar, është për HR, është për call center kryesisht dhe është dhe për pjesën e financës, kjo i përfshin të treja, dhe është kush njep në më të në CRM të din për qëfar bëtë ja. Ti sistem e në qime. Ndajnë për CRM që du t'im implementuar? Jo, është një CRM e zhvilluar dhe më të në totalisht from scratch e pare. Përveç specifikës që ka një biznes që ngrihet, që janë të ndryshme, kush mendon që është profesioni që nuk do të bëje pa të për ta zhvilluar? Përveç ekonomistit. Cilat element të tjerë? Që duhet të jenë pa tjetër tek një biznes që është në start-up. Evitaj. Që nuk ka natyrën tuaj, po them... Jo, sinqerisht besoj pjesa e të
pasur një coach është shumë e rëndësishme në biznes. Do të thënë realisht e këshilloj për gjithë që të investojnë shumë në këtë gjë. Dhe njerëzit më ditur, shumë më ditur se sa ne, kanë nevojë të drejtohesh. Në dikush është sigurisht, edhe Barack Obama, edhe njerëz Donald Trumpi që drejtojnë, do të thënë shtetet më të fuqishme në botë, kanë coach dhe kanë trainer dhe është shumë e rëndësishme që të marrësh mendime nga njerëz që kanë vërtet peshë. Dhe unë personalisht shoh si një pikë shumë të fortë në biznes. Do të thënë, nëse ti vërtet do të nisësh diçka, konsultohu me njerëzit e duhur dhe një këshill, nëse mund ta them. Këshilla ose këshillohuni me njerëz që kanë arritur diçka, me njerëz që vërtet ato këshilla i kanë prekur, i kanë kaluar në kockat e tyre. Nuk është që mos merr këshilla nga dikush tjetër. Brenda industrisë tënde, tek ajo industri që ti po flet, gjej kush ka arritur. Unë besoj shumë, vërtet besoj shumë që njëri duhet ta dojë atë gjën që bën. Dhe siç thonë dhe njerëzit e ndritur që nuk të ti duhet duash procesin e asaj çfarë po bën. Nuk duhet ti nuk mund të bësh diçka, mund të paguash pafund, mund të marrësh domethënë lëvdata pafund, nëse ti vërtet nuk e don atë dhe nuk ndihesh mirë për atë zonjë apo zonjusha e tha më mirë se unë këtë gjë. Realisht ti nuk të ndihesh kurrë i plotësuar. Andaj bëj diçka që vërtet të kënaqim, mos i cakto vetes pjesën thjesht sukses, lek dhe jo sukses i varfër. Thjesht duaj atë që bën.